Falënderimet si gjithmonë ja shprehim Allahut Zot të gjitha botëve. Allahut jemi mirënjohës për gjitha të mirat. E përshëndesim dhe i qojmë shumë selam Zotëriut të njerëzimit Muhamedit alayhis salam. Familjes ti, shokëve ti, gjithë muslimanëve, veçanërisht ju përshëndes juve këtu vëllezër dhe motra. Mirë se keni ardhur këtë ditë bekuar xhumaje. Përshëndetje edhe për gjithë vëllezërit dhe motra që i ndjekun fjalimet dhe gjëratat tona në rrjetet sociale, veçanërisht në kanalin tonë në YouTube. Gjithëve falënderit për kohën që ndani. Shpresoj që kanë na bëu dobi gjithmonë takimet në të cilat flasim për Zotin, krijojmë koncepte të shëndosha për jetën e kështu me radhë. Jemi që disa javë duke fol për zanafilën, për ato ditët e para të Islamit në Mekë. I kemi shpjeguar edhe ato celulat e para. Specifikisht kemi fol për katër emra të veçantë që ishin të parët që pranuan Islamin dhe mbi supet e tyre barten këtë fe madhështore. Dhe kësisoj brez pas brezi dhe irisa erdi tek ne, edhe para arsit tonë dhe pas arsit tonë, po mundohemi se cili brez, se cila gjenerat me bartë këtë fe të Zotit madhreshëm. Me shpresë se një dit do të dalim faqebardhë para Zotit madhreshëm, dhe me shpresë se kjo fe sigurisht do të na ndriçojë dhe rregulloj jetën këtë botë. Sot do të bëj përpjekje ta përmbylli këtë temë. Sigurisht është e pamundshme më me fol për krejt emrat që e kanë pranuar Islamin dhe ne jemi të vetëdijshëm që për pak vite Islami veç ushtri në gjithë gadishullin arabik e më pastaj veç pak vite pas vdekjes së Muhamedit alayhis salam. Islami dhe më thonë do të zgjerohet edhe në kuptimin geografik, po edhe në kuptimin demografik dhe e dim që muslimant për pak shekuj arrit në deri në Andaluzi. Do të flasim sot me lejen e Zotit për Islamin, për natyren e Islamit, për hapja e tij, e ardhmja e tij e kështu me radhë. Sigurisht, e ardhmja e Islamit, e curia e Islamit, rrjedha e Islamit dhe muslimanëve ju intereson shumë grupeve sot. Ju intereson atyne që janë musliman, kanë interes për fejnë e tyne, interesohen për fejnë e tyne, po njëkosisht ju intereson edhe grupeve tjera që ndoshta kanë edhe rezerva, kanë edhe ngarkesë, e shohin si rrezik, e shohin si kërcënim ndoshta për fejtë e tyne, për civilizimet e tyre, kështu me radhë. Ajo që është më rëndësi për neve fetarve, për neve besimtarve, kur të flasim për Islamin, për përhapjen e Islamit, ne nuk e lidhim me çdo kush që për të zhvilluar Islami, për të ngrit civilizimin Islam, për të përhap musliman dhe Islam gjithanaj botës, nuk e vënojmë si kush se duhet të rënohen civilizimet e caktuara. Kështu që ndonjëherë edhe një përqindje e vogël e muslimanëve gabojnë kur të dasht me promovu Islamin e fejnë, se me thonë të tregu që Islami po shtrihet në përbot, fillojnë një farforme i denigrojnë ose shpresojnë që shumë civilizime të rënohen e të shkatrohen e të binë për toke. Ne mendojnë që ne nuk kemi problem me asë një civilizim, është e drejt legjitime jonja që të shpresojmë që feja jonë të përhabet gjithanej botës, sepse ne mendojmë që Islami është pashë dhe mshirë për gjitha botët dhe se Muhamedi a.s. erdi mshirë për krejt botët. Prandaj, nuk e lidhim me çdo kusht për hapin dhe triumfin e Islamit dhe të muslimanve me humbjen e askujt, dhe më thonë, se cili i ka halët dhe së të manë shqetsimit e veta. Prandaj, ne besojmë që Islami mund të punoj dhe mund të inkorporohet ose të integrohet edhe në civilizimet që janë aktuali në përbot, dhe Islami mendojmë që ka shumë vlera, shumë sime, dhe në një farforme mund t'ju shërbej mënyrë absolute këtyre civilizimeve që janë sëdë. Në më thonë, jo gjithmonë duhet shkojmë me teorinë e konfrontimit, në këtë rast është më mirë të shkojmë me teorinë e integrimit, bashkë mirë kuptimit, bashk jetesis e kështu mera. Do të mundohëm të nalim në tri qasje të shkurta, që në një farforme do t'jenë si rumbullaksim i temës tonë. Qasje e parë është, qka e bëri Islamin të përhapet dhe të rritet me gjithat shpejtësi,
jo vetëm sot, por në gjitha kohrat Islami domethënë ka ecë me këtë intensitetin e madh të shtrirjes së shpërndarjes nëpër botë, e cilat janë arsyet. Edhe këtu do t'i ndajmë domethënë dy shpjegime. Shpjegimin e parë, veçoritë që i përmban feja jonë, veçantitë e Islamit si fe, dhe në këtë kontekst, sidomos janë dy dietarë që kanë fol goxha shumë prej dietarëve islam, është Yusuf al-Qardawi, rahmetliu që vdeq para disa dite, i cili e ka dhe librin e tij të njohur Veçoritë e përgjithshme të Islamit, domethënë natyra e fesë tonë. Dhe njëri prej ulemave që folën në këtë kontekst gjithashtu është Sejid Kutub, i cili në thellësi mundohet të paraqes veçantitë e Islamit. E që ne mendojmë se këto veçanti i kontribuojnë shumë për hapjes dhe shtrirjes së Islamit nëpër botë. Kjo besoj që është një pjesë e diskutimit, domethënë veçantitë e fesë tonë, dhe do të flasim specifikisht për tri karakteristika ose veçantitë e fesë tonë, që në kontekstin e përhapjes së fesë janë të rëndësishme, dhe në çastin e dytë pastaj roli i muslimanëve. Normal, ky Islam përhapet me musliman. Çka shërbyen muslimant edhe sot, edhe në të kaluarën, që Islami të përhapet gjithanej botës dhe të shkojmë me kët trendin që është edhe sot. Mos të harrojmë diçka statistikat që sot qarkullojnë për shumë qendra kërkimore. Një qendër kërkimore që quhet Pew në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 2017 ka ndalë me një konstatim se njëra ndër fet me shtrirje më të shpejtë në botë është Islami dhe muslimanët. Ekziston edhe një fakt interesant. Vetëm 20% të muslimanëve jetojnë në tokat ose në botën arabe. 80% e muslimanëve jetojnë jashtë botës arabe. Kjo do të ishte interesante dhe shumë e nevojshme për shumë njerëz të cilët sot ndoshta për shkak të ignorancës tyre, për shkak të ngarkesave që kanë në raport me Islamin, edhe në për botën perëndimore, po shpeshherë edhe në tokat tona, kur shohin musliman, kur shohin njerëz me dukje islame, kur shohin ndonjëherë edhe gratë mbuluara e ngjajshëm, përgjigjja aty në është shkoni në Arabi. Mendoj që mas kësaj statistike është totalisht banale, shumë ignorante t'ju thush njerëzve sot shkoni në Arabi, marë parasysh se Islami zbriti në Arabi, në gallishin arabik, Hazreti Muhamedi ishte arab, por për pak vite Islami domethënë i kaloi kufit e gallishit arabik dhe sot flasim për një fe e cila 80% të ithtarëve të saj nuk janë arab dhe nuk jetojnë në botën arabe, kështu që është kogja fort absurde, më thonë njerëzve shkoni në Arabi dhe gjithmonë me arabizu Islamin, gjithmonë me lidh Islamin me arab dhe kushtimisht nëse arabt ose disa shtete arabe kanë problem me sistemin, kanë problem me varfnin, dhe më thonë këto mja faturu kushtimisht Islamit, besoj që përveç që është një tendencë dashakeqe, ofenduse dhe fyse, është totalisht jo racionale dhe jo objektive, sidomos kur i kemi për para veti gjithë këto shënime, gjithë këto statistika. Kështu që nuk është mirë ma mjë referu asoj frazës thonë shkoni në Arabi edhe praktikon e fenë, sepse kjo fejë ma nuk i referuhet Arabis, kjo fejë i referuhet bazave të fesë, dhe tash shqyqyrë zotit dhe më thonë 80% e iftarve të saj fejë jetojnë jashtë botës Arabe. Egzistojnë tre faktorë ose tre mekanizma që e kanë ndihmu për hapjen e fesë tonë, por këta mekanizma ose këta faktorë janë të muslimantë, jo të islami, sepse për atë du të flasim pak ma vonë. Në më thonë, ne kemi faktor ose veçanti që janë mrena fes, që i dhonë fes të në shpirt edhe dhe shtrirje, dhe dyta janë faktor pastaj që gjinde të iftar të saj, të fetar, të muslimant në këtë rast. Edhe në të kaluaren, edhe në të tashmen, njëra ndër arsyet kryesore që ka bot të përhapet islamin në bot është aftësia e dietarëve musliman për të argumentu, për të bind, për të përdor dialektikën
në diskutimin me të tjerët. Dhe këtu bëjmë pjesë një numëri madh i dietarëve, ulemave, jo vetëm profilit fetar, po gjitha shkencave, për të cilët ndonjëherë edhe mund të kemi vërejtje se mos i kanë kalu kufet në filozofi, edhe mos janë diku për i filozofisë greke e filozofisë të huj, por me gjithate, edhe mund të kemi vërejtje për disa pikpamje tyre, por mos të harojmë që këta njerëz, këta djetarë, sikur Farabiu, sikur Ibni Khalduni, sikur Ibni Sina, e të ngjajshëm me dhjetra sikur këta, kanë shërby jashtëzakonisht në argumentimin, fuqinë e argumentimit, fuqinë e dialogimit, e komunikimit me të tjiret. Dhe mendoj se këta kanë ndikim të madh në përhapjen e fesë në për but. Që kjo është faktori parë që gjendet të muslimanët ose të një strukturët saktuar e muslimanëve dhe ta janë djetarë që patën fuqi me argumentu fenë për gjithë njerëzit e botës. E dyta janë djetarët e shpirtit ose djetarët asket, ata që i quajmë ndonjëherë bota sufive, e sufizmit, e njerëzve që u morën shumë me shpirtin. Aftësia e kësaj strukturët të djetarëve që t'i flasin shpirtit njëriut, t'i flasin ndjenjave të ti, t'i flasin zemrës të ti, të përhapin dashuri mes njerëzve, ta vendosin dashurin në rand parë para se të predikojnë me njerëzit, si që ishte Gjelaluddin Rumi, për shambull, një njëri jashtë zakonshëm që aqë shumë beson të ndashuri. Ajë me njëmë për jatune thënjeve të ti thotë, po mos ekziston të dashuria do të ngrihej gjithësia. Do më thonë, ajë mendon që dashuria është ngrohje dhe islamit definitivisht duhet të parapri dashuria. Këta njëzë vërtet kanë bërë shumë, pavarësisht që një pjesë e muslimanëve ose musliman në tërsi mund të kenë vrejtje edhe për që më thonë kufit e sufizmit tyne, kufit e asoj se më thonë botës e sufive, me gjithate këto vrejtje janë mes nesh. Anën tjetër nuk mohohet fakti që këta njerëz kanë pas ndikim të madhë në masat dhe në shtririn e fesë. E treta është ka të bëjmë me muslimant, me masat e gjonat muslimanve, silja, korekcia, veçenarisht besnikria. Muslimant për herë kanë interpretu, për herë kanë besu që muslimani mund të gaboj, mund të bëj shumë gjunahe, si që i referohen hadithit Muhammedit a.s. A mund të bëj muslimani këtë mekat, mund të bëj. Zduhet të bëj, po mund të bëj. Dhe më thonë, a ndodhë muslimani me bo këtë mekat, mund ndodhë. Edhe këtë mekat, mund ndodhë. A ndodhë muslimani me rajt, a ndodhë muslimani me gënjy. Hazreti Muhammedi a.s. ka thonë, jo, muslimanit nuk i takon, nuk i përket, nuk shkon, nuk i përshtatet gënjeshtra fesë dhe besimit. Sepse gënjeshtra bjen desh me thelbin e fesë, e cila është besimi. Njëra ndër veçantit ose cilësit me të cilat njihej Muhammedi a.s. në Mekë ishte njëriu besnik. Kur njëtën e ti nuk gënjeu. Prandaj, njerëzit që e njohen Muhammedin pra profetësis, e kishin shumë letë të besonin në profetësin e ti. Sepse kur njëtën e tyne nuk shim provu ndo një gënjeshtër nga kjo njëri. Prandaj, silje mirë, besimi i muslimanve që duhet jenë korekt, duhet jenë besnik, ka bë që të përhapet islami në shumë hapsira, në shumë kontinente, dhe këto është ajo, të manë ajo fraze e njuhëvë në që islami u përhap me shpat, pa dash me diskutu sepse kjo një tem me gjërë, po shteti islam ka përdur lufta në situatët saktuara për të bërë shtririn e vetë, por përbol këti realiteti është realiteti tjetër që ne kemi shumë kontinente, ku islami sëdë është dëmohon fe e atyre popujve, edhe nuk shënën historia që tjetë diko shkoj me luftë ose shkoj me shpatë. Shkuan me trekti, shkuan me besnikri, shkuan me mirësilje, e kështu me radhë. Qito janë tri veçanti që i kanë ndihmu islamit historikisht mu përhap në për botë,
që nëse i kishim reduktuar, nëse i kishim reduktuar ndoshta edhe në gjuhën e sotshme, që unë mendoj se ne duhet të edukohemi mbi këtë bazë, është Islami u përhap nëpërmjet një mendje të kthjellët, e cila pat fuqi me i bind njerëzit. Islami u përhap me një dashuri të papar për tjerët, jo duke vendosur veten si gjykatës, jo duke vendosur veten si mbretër dhe duke i gjykuar tjerët si janë pabesimtarë dhe do të futen në zjarë. Nuk u përhap me këtë logjikë, e cila për fat keq sot ekziston te disa grupe të muslimanëve, që ata mendojnë se kanë me përhap islamin e përbut të ju thonë njerëzve që ju një gjehnemli, e ju këni mu djekë gjehnem, dhe duke i gjyku ata, mendoj më vjen keq për këto grupe, për këta njerëz që besojnë kështu, sepse e kaluara dhe tashmja dhe ardhmja nuk ndërtohet mbi këtë pikpamje. Prandaj, maksimalisht duhet të ikim kësoj qasje, maksimalisht duhet të liruhemi për kësoj qasje, nuk në takon neve me përcaktu vendin e njerëzve, a jenë gjenet, a jenë gjenem, ne jemi ftuës, ne jemi thyrës, ne i ftojmë njerëzit të Zoti, e gjykimi për ta i takon Zotit fuqiplot. Ali Shariati, mendimtari iranian, e thot bukur këtë qasje, Allah i mëshiroft atë njëri cili bërën përpjekje me shpetu vetën dhe tjetrin, dhe nuk hargjon ku të mundu thjesht me i qu njerëzit në zjarë ose me i bin që ata do t'jen në zjarë. Prandaj, qasja dytë ishte dashuria, ishte aftësia mi u full në djenjeve, ishte dëshira mi u shërbyt të tjerve në përmjet dashuris dhe interpretimit patësor. Dhe kjo, mendoj që i duhet shumë muslimanve sot. Dhe treta, është suksesi profesional mjetësot dhe feja dhe morali bashk. Mënyra me mirë për një musliman sot të shërbej fes është të jetë profesional ose të jetë i suksesshëm në profesionin e ti, të jetë i papar në profesionin e ti, dhe për balë këti profesionalizmi dhe këti suksesin në profesionalizm, ta ketë edhe moralin dhe fenë. Sepse ne sot kemi njerëz profesionist në përbut, po zakonisht atyre shumë të në rastëve ju mungon feja dhe ju mungon morali. Prandaj, muslimanë sot me i shërby fes nuk ka nevoj tanë me pas aftësi ligjerimi, komunikimi, diskutimi, kështu më radhë, ata ka nevoj të jenë të sukseshëm në profilin e tyre, në profesionalizmin e tyre, dhe për balë këti profesionalizmi të jenë të moralshëm dhe fetarë. Gërshetimi, integrimi këtyre dy qasjeve në karakterin e muslimanit sot, mendoj që kam i shërby jashtë zakonisht fesë edhe muslimanve gjithanej botës. Këto janë tri veçanti që i kanë muslimant, i kishin, dhe mendoj se du t'i kultivojnë edhe sot. Mas shumë të qka mundëm me një mu fesë është me një mendje që ka aftësi me bindë tjetrin, me një shpirt që ofron dashuri dhe shërbim për njerin, jo gjykim dhe gjykatës, dhe treta, me një profesionalizm të jashtëzakonshëm në fushën e jetës dhe sukseseve, bashkan gjithë kësaj moralin dhe fenë. Po kalojna të çështja e fesë, çka e karakterizon fenë tonë, cilat janë veçantit e fesë tonë. Ju premtoj se do të flasë në këtë temë pak ma gjërë, sidomos referu dy librave të Jusuf el-Kardabit dhe Sejt Kutubit në këtë kontekst, por sot do t'i referuhëm disa mendimtarve përëndimor që u bonë musliman. I kam një tre personalitete që do t'i referuhëm gogja shumë në këtë kontekst, është Murad Hoffman, është Roger Garodi dhe është Leopold Weiss. Çka vrejtën këta njerëzë? Dhe më thonë, Murad Hoffman, Roger Garodi dhe Leopold Weiss. Qka kanë vrejt ta njerës të islami? Këta njerës kanë vrejt diçka të jashtëzakonshme në fejnë tonë. Që për hirtë vërtetës, ndoshta ata që janë lindë musliman dhe kanë mujtë mjë ikë të veçanti të islamit. Për shambull, Roger Garodi e pranën
domethën Islamin në vitin 1982. Roger Garodi, një filozof i jashtëzakonshëm francez, mas pranimit Islamit e ka një libër të cilën e titullon Islami fe e gjallë. Islami fe e gjallë. Ndër veçantit, ndër specifikat me të cilat veçohet feja jonë, është fe e gjallë. Dhe gjallëria e fesë tonë nuk vjen prej thtarëve saj, vjen prej Zotit Madhreshëm, sepse Allahu i Madhreshëm, njëra nga cilësitë e tij është Allahu la ilaha illa huwa el hayy el qayyum, el hayyu el qayyum. Allahu është një Zot, s'ka Zot veç ti, ai është i gjallë. Domethënë Allahu i Madhreshëm kur e ka zbrit Islamin, Islamit i ka dhonë diçka prej cilësisë tij. Dhe është interesant. Ai keni vrejt një pjesë ose një strukturë e caktuar e intelektualëve, qoftë nga vendet tona, qoftë edhe nga vendet perëndimore. Kur flasim për fetë në përgjithësi, janë shumë, si më thon, pangarkes, janë të lirë, janë racional, kanë dialektik, kanë, si më thon, marrin dhon, janë shumë, si më thon, pa kur farë ngarkese. Vetëm kur flasin për Islamin, dhezen, shihet një lloj ngarkese, shihet një lloj frike. Dhe për këtë lloj frike flet shumë Leopold Weiss, i cili qysh herët e vren këtë veçanti të Islamit dhe në librin e tij të njohur Der Weg nach Mekka, rruga drejt Mekkës, në hyrje të librit e tregon arsyen pse shumë njerëz sot kanë rezerva, kanë ngarkesë, kanë i farë droje, kanë i farë të kurje, ju ik racionaliteti kur flasim për Islamin, sepse Islamin e shohin si një fe e gjallë, nuk është e kotur, nuk është e vdekur. Njerëzit nuk tutem pe i feve të vdekuna, sa do që ato fe të kenë i thtarë. Njerëzit ka njëherë që kanë probleme me fen, kanë problem pikrisht me fe që janë të gjalla. Islami është një fe e tillë, pavarësisht numrit të ithtarve të Islamit, pavarësisht në qëfar sfida shkallon Islami. Islami nuk e një vdekin, nuk vdes. A dini që do me thonë kur ne themi Islami është i gjallë? Qka kuptojmë ne i gjallë? Feje e gjallë, feje cila gjallërën, merë frymë, leviz, lind, shtohet, prodhon, shtrihet, do më thonë, krejt ato derivatet të cilat i gjeneron gjallëria. Pra ndaj, zakonisht, kjo është një arsye që edhe Leopold Weiss, do më thonë një hebre i Austris, i cili e ka studiu edhe hebraizmin, i cili në vitin 1954 fillon të njihet me botën muslimane, ka qenë një gazetari njohur, një filozof i madh më vonë, ka shërbyu edhe si diplomat në Ministrinë e Jashtme të Pakistanit më vonë. Vërtet ju ftoj që ta lexoni librin e tij Der Weg nach Mekka, rruga drejt Mekës, ku ai tregon domethënë përvojën, pranimin e Islamit dhe në hyrjet e librit tregon edhe këtë lloj rezervën që e kanë shumë njerëz në raport me fenë dhe pse ju ik racionaliteti kur flasim për Islamin. Me komoditet flasim për fete tjera, me relax flasim për fete tjera, po dyqysh, kur flasim për Islamin, kur ti thush unë jam musliman, merë hësh një farë me njerë, dhe ma fillon një farë nga rkese, dhe ik ajo racionaliteti që është i shprehun në diskutimet tjera. Do më thonë, në bas të Morad Hoffman, në bas të Roger Garodi, dhe në bas të Leopold Weiss, i cili ma vonë quhet Muhammed Esed, ta janë ja tre mendimtarë që ju kësha sugjeru me i lexu, dhe më thonë, prevojën e tyne me Islamin, sepse janë njerëz të kalibrit diplomatik, që veç shpjegimin e pranimit Islamit, dhe më thonë, e kanë shëndru një farë filozofie dhe një farë pikpamje që ja vlenë me lexu. Mendoj se këta njerëz, njërën prej cilësive që menojnë se ka feja islame, që i ndihmon asaj mu përhap në përbot, është fej e gjallë.
theqe gjallëran, theqe frymon, dhe me rastin e parë, kur kjo fej ka kontakt me njëriun, qka i bën njëriut? E gjallëran. Edhe shihni sot, realiteti është tregusi më i mirë. Momentin që një njëri, dhe më thonë, bëhet musliman, me automatizëm gjallërohet. Shihni sot, për shembull, xhamit, shihni lagjet, shihni aty ku ka musliman, ka gjallëri. Shihni ritualet e fejës tonë, janë ritualet gjalla, që japin gjallëri, ju vetëm njerëzit, japin gjallëri edhe ambientit. Që kjo është veçantia e parë, që e përmban feja jonë. Veçantia e dytë është islami e feje natyrshmërisë. Islami e feje natyrshmërisë. Dhe kjo veçanti e ka bo islamin të pranushëm për krejt botën. Kjo veçanti e ka bo islamin i fe përmbi aspektet e lokalizmave dhe zonave të ndryshme. Islami sot i bjen taman krejt botës. Dhe ne këtu, si që ka thonë Ibni Rushdi, njëri prej filozofëve islam, nëse ne besojmë që Allahu i madhreshëm e ka kriju njeriun, do të ishte absurde që ajta zbret një fe që nuk i bjen taman njeriut, nuk përputhet me njeriun. Pra, për aq kohë që ne besojmë se Allahu është kriju si njeriut, dhe Allahu ka zbrit fe, dhe më thonë, këto dy gjona duhet të përputhen, duhet të takohen, duhet të puqen, duhet të integrohen të njëra tjetra. Tani, çdo lloj problemi në këtë kontekst, dhe më thonë, i kthehet pa aftësis ton njerëzore me akceptu drejt çështjen, edhe natyres njerëzore, po edhe të fes. Pra ndaj, unë mendoj që edhe sot, feja islame, shërbimin më të madh që kom jabu njerëzimit, është që njeriu ka me kthy në natyrshmërinë e tij. Përballë gjithë atyre zërave sot që po mendohen me nxirr njeriu jashtë natyrës, po dojnë me bën njeriu diçka tjetër përtej njerëzorës së tij. Dhe unë mendoj që çdo ditë Islami është më i nevojshëm për njeriu. Për shumë arsye, por ndër këto arsye është që Islami e kthen njeriu në originalitetin e tij. Sikur këta telefonat kanë herë kur punojmë edhe, dhe më thonë, instalojmë e lujmë, këto ka njëherë ka nevoj më këthy në gjendjen filestare, dhe kur këthej në gjendjen filestare, fillojnë me funksionu normal. Edhe njëri u ka njëherë ka nevoj më këthy krejt në originalitetin, edhe në natyren e ti njerëzore. Kjo është fakti i dytë, feje e gjallë, feje e natyrshmërisë, dhe e treta, një feje e cila mund të harmonizohet me civilizimin bashkohorë. Civilizimi bashkohor dhe aktualiteti ju në sëd, si pasoj e filozofisë së ti, e paracet njëri ju në sëd të ndërtuar mbi dy karakteristika. Karakteristika e parë është qasja empirike. Karakteristika e dytë është qasja pragmatike. Ajo që e dallon sëd aktualitetin tonë është qasja empirike dhe qasja pragmatike. Qka është qasja empirike dhe qka është qasja pragmatike? Qasja empirike është, do më thonë, ajo që më shtetë gjdo gjë vetëm bi bazat e shqisave. Ajo qasje e cila ndo njëherë bën përpjekje edhe Zotin ta kufizoj në vetëm në 5 shqisa. Dhe kjo qasje mund të jetë shumë e sukseshme për ballë shkencës, zhvillimit, krejt dakord, por kjo qasje e ka një problem kur fol për Zotin. Sepse nëse Zotin e fusim ose tentojmë me akceptu me shqisa, atëherë duhet ta bëjmë një Zot gjysmak, një Zot me shumë të meta, marë parasysh që shqisat e njeriu janë të kufizuara, dhe nëse ne tentojmë me fut Zotin në shqisat e njeriu, i bjen që duhet me reduktu dhe me zvoglu maksimalisht ose mënyrë ekstreme. Qasja empirike sot e ka një slogan. Slogani saj është kështu: arsye, shkencë dhe zhvillim. Arsye, shkencë dhe zhvillim. Dhe këtu mendoj që Islami sot pse do të vazhdoj të shtrihet në për botë? Sepse Islami arrin me akceptu këtë qasje. Islami
arrin me orientu, islami nuk ka problem me arsyen, as me shkencen, as me zhvillimin. Ajo që ka mund I shërben islami është sot orientimi arsyes, dhe më thonë, mos konfrontimi me shkencen dhe stimulimi I zhvillimit. Nëse I referuemi gjitha citateve, teksteve të fesë, e gjojmë që feja jonë është maksimalisht feje që I kontribon arsyes. Shihni mendjen qysh e trajton Zoti I Madhrueshëm në Kur'anin Fisnik. Shihni për shembull shkenca dhe islami për gjatë gjithë historisë. Shihni për shembull gjithë ato tekste, hadithe që stimulojnë për zhvillimin edhe progresin e njerëzit në këtë botë. Prandaj, përderisa civilizimi bashkohor kishte problem me disa fe që e penalizonin arsyen, e penalizonin shkencën dhe e penalizonin zhvillimin, tani islami përball këti trinomi është një fe e cila, do më thonë, mund të harmonizohet në njërë perfekte me këtë trinomin dhe një musliman sëtë mund të jetë edhe arsyshëm, edhe shkencor, edhe njëri përparemtar dhe zhvilluar gjitha, në për gjitha sferat e jetës. Do më thonë, prandaj, si më thonë, veçantia tretë e islamit është një fe e cila mund të jetë në harmoni të plot me arsyen, me shkencën dhe me zhvillimin. Dhe kjo mendoj që do t'i jap islamit një përpasi të hapet ose të ecë me hapat shpejt edhe në civilizimin ose në shtetet perëndimore. Qëto janë, mos më zëru ma shumë, qëto janë tre veçanti në kontekstin e përhapjes së fesë islame. Feje gjallë, feje e natyrshmërisë dhe feje cila, do më thonë, është në harmoni me arsyen, me shkencën dhe me zhvillimin. Para se me përmbyllë, kisha dashur vetëm edhe një sugjerim të shkurt, sidomos për gjithë muslimant që mundohen me prezantu fejen kudo që gjenden. Pi referohem një autori egjiptian, Gjuma Amin, i cili kur flet për ftuësit, kur flet për muslimant që mundohen me prezantu fejen, atyre ju sugjeron 10 regula. Po I citoj 10 regulat, dhe më thonë, shkurtazi, dhe pju premtoj për se cilin nga një ligjerat. E para prej tyne, para se të ftojmë njerëz në islam, të ftojmë model. Dhe ai thot kështu, modeli para ftesës. Njerëzit kanë nevojë me pa modelin para se me ndëgju muhabetin. Mitësia para prezantimit. Njerëzit kanë nevojë me ndje dashurinë njerëzore para se të nin spjegimin. E treta, njohja e fesë para detyrimit. Njerëzit kanë nevojë të binden për fenë para se të fillojnë me I pranu obligimet e fesë. Prandaj, kur flasim për obligimet e fesë, ju flasim vetëm muslimanëve. Kur ju flasim ju muslimanëve, ju flasim për qasjet, ju flasim për njohurit, mundohemi me arsytu dhe të tyra dhe obligimet e Zotit Madhreshëm. 4. Gradualitetin e obligime. Do më thonë, asnjë njeri nuk garkohet për njëherë me këtë detyrat që I përmban feja. 5. Lehtësimi jo vështirësimi I fesë. 6. Spjegimi I bazave, I themeleve, I epiqendrës para periferis, degës, çështjeve dytësore. 7. Nëzitja, joshja, para friksimit. Me stimulu, me nëzit, me josh njës, para se me I friksu. Jo frika me qenë qasja filestare. 8. Të kuptuarit e fes para memorizimit. Është I rëndësishëm memorizimi, është I rëndësishëm me I majtë men gjërat. Por, para se me I majtë men, është më rëndësimi I kuptu. I çështjet e fes nuk kanë shumë rëndësi nëse ato mësohen mekanikisht dhe ato nuk jetohen edhe nuk kuptohen. E 9. Edukimi para qërtimit, para kritikës. Qasja e interpretuesve të fesë sot është edukimi, jo qërtimi, jo kritika, jo fyrja, jo sharja. Asnjëherë ummetin islam nuk e ka kthyn feja, as nuk e ka përmisu ofendimet, sharjet, pesimizmat të ndryshme. Domethënë roli primar I ftesës islame është edukimi I njerëzve. Dhe e fundit, nxënës të
një imami ju nxënës vetëm të një libri, dhe anasiltas, ju nxënës vetëm të imamit, por nxënësën e të librit. Do më thonë, është jashtëzakonisht më rëndësi që një njëri që lexon për islamin, lexon për Kur'anin, ta ketë edhe një hoxh, ta ketë edhe një profesionist, ku ati referuhet ko pas kohë për eventualisht ndonjë paqartësi që mund të hasë në fe. Dhe anasiltas, nuk është e mjaftueshme gjithmonë veç ta kish një hoxh dhe atë, si më thonë, të referohesh për çdo çështje. Do të ishte mirë, gradualisht edhe leximi ndonjë libri dhe fillimi i mendimit personal ose i atij aftësisë me mendu ndonjëherë me kokën tonë pa pyet tjetrin. Këto janë 10 rregulla që edhe në herë ju premtoj se do t'i sqarojmë secilën ligjërat veç e veç, ama mendoj që janë të jashtëzakonshme kur bëhet fjalë për prezantimin e fesë para të tjerëve. Faleminderit shumë, selam aleikum.